Zëvendës Kryeministri Kosovës Besnik Bislimi është deklaruar lidhur me procesin e dialogut që zhvillua së fundmi në Bruksel. Pala Serbe ka ngritur 5 tema ku ka pretenduar që pala Kosovare nuk i ka përmbushur obligimet e saj. E takimi tre palësh Kosovë-Serbi BE është mbajtur të mërkurën me fillim nga ora 13:30 dhe ka zgjatur për 3 ore 20 minuta. Pala Joni ka shtruar sërish vretje tona dhe pas nesh, pala Serbe ka ngritur edhe 5 shqecimet e saj, natyrisht me fokus kryesor tek asociacioni. Në përgjigjen time ndaj shqecimeve të ekipit serb kam adresuar edhe asociacionin ka shkruar ndër të tjera Bislimin në postimin e tij në Facebook.